Me pas gjithë këto kamera dhe njemi qikë shu si emocionum, si VIP politike. Erdha këtu për trujt ftyrën tim. Kujt i atribuoni i kalzimi që dhe përtuat gjukarë? Nuk du të aksejmë personale, du të hapë një betej për gjithë mediat e Tallavas që juve nuk ju nderojnë. Dhe personalisht ja drejtoj Gjergj Zefit edhe të gjithë të Gjergj Zefrave të këti veni dhe të gjithë dalavereve që punohen për me botit gjithë gjithë këtë. Konkretisht për çfarë akuzoni zotin Zefit? Konkretisht njerë, unë nuk diga të afiloj për te që i para ka që viteve që është parë me mu non-stop, por kur lexova artikullin e funit që isha një organizat, një organizus, një grupit madh kriminal, që isha një trafikant i rregjur, që bëja gjithë kokainën dhe drogën në të gjithë Ballkanin deri në Austri, kur ka marrë pjesë në urdhërimin e vrasjeve nga ky grup kriminal, kur lexova që kam pastruar lekët e krimit, mu duk vetja kaq burri fort dhe kaq burr me vlera, sa që erdha të njohë veten para shtetit tim, para kësaj gjykatës këtu mbrapa që po i kthen besimin shqiptarëve, edhe para kësaj gjykatës që mendoj që ne njerëzit që punoj do na kthej dinjitetin. Dhe kërkova që unë të gjykohem nga shteti im, a jam unë ky që shkruhet në këtë artikull, apo ky njeri duhet gjykohet për shpifje, për poshtërsina, për intriga, për grabitje, për gjokë vëndje. Jo, me gjithatë, po që bes disa, unë kam edhe një problem timin personal me ju, në falin se nuk mund shahat media para medjave. Unë du të di, është në njëri nga ju Gjergj Zefi, këtu? Ja. Nuk është. Nuk është. Respekt e vë. Ta shti, po në një nga ju do që i Adriatik është? Ja. As do që i Adriatik. Atëherë, mbjen keq që e kanë kaq të paburra, edhe harrova që ti drejtohem edhe doçit Adriatik, për t'i thonë që, o doç, të lutem, hajde këtu, se më ke shkrujt mrapa, mas i fola unë dhe mora kurajën të dalë dhe të përballe me mediat, që me ju nuk përballet asnjë, se ato letrat që shkruni ju, e keni shëritin pa fund, dhe vetëm atë punë bëni, kupton? Dhe gjithë to media nuk kryojnë asnjë bordoro, dakord? Dhe edhe duke mos kriju asnjë bordoro keni mundësi që të t'ja u ketë zili dhe Jules Verne me çfarë shkruani për njerëzit. Tash i këtij doçit Adriatik dhe të gjithë doçarëve që juve të gjithë ju bëjmë pis, un kam dëshirë që të më vinë këtu dhe t'japin fakte se sa kriminal jam un. Kupton? Që kam 26 vjet që bëj eksport në Europë, që bëj nga 4 kamiona vajtje ardhje, që nuk kam marrë një gjop, që nuk kam një poshtërsi, që nuk kam një penalitet të gjithë Europën, duhet më kallëzojnë. Duhet më kallëzojnë se kush jam unë, se nuk njëf kam veten. Dhe po ju them diçka se që keni qitë gjithë si drita, që keni njoni më mirë se sa tjetri. Ju duhet që oni peshë për të bërë ligjin e medias, për t'i kthy dinjitetin vetes tuaj, por mos më ngatru me këta horra, me këta plena, me këta zagar, që i pëjmë pisë qdo gjë. Kam edhe i thirje tjetër, se kështu vi unë duke unë ngrof, për të gjithë ambasadat e Europës, për këto ambasadat e Europës që luin priftin Shqipëri, dhe thonë, bëni si themun dhe mos bëni si bëjun. Kush është ligji në Europë për mediat? Shkoni në Itali edhe shpifni dhe shani dhe merruni me njerëzit e thjesht, me njerëzit që punojnë. Shkoni shifeni, ju morin zvarë, ju fusin mrena. Dhe mas ju fusit mrena, ju thonë vërtetoni fjalët e juja. Dhe në rase ju s'keni shansë për të vërtetu fjalët e juja, ju marrin dhe ju lejnë mrenë burg, ju eqin drejtë e gazetarisë, ju eqin gjithë drejtat. Dhe ju mos u boni pisë ta përzini vetën me këta plena, me këtë dhumë. Edhe po ju flasë tu para gjithë opinionit publik, që në qofë se Gjergj Lusës i vërtetohet një nga këto akuza që s'kam qenë njërë një tim e në polici dhe në përgorit shtetit tim, që s'kam qenë njërë në burg, mas vitit 90, unë, kupto apo jo, edhe kur kam qenë kodhe verit, kam qenë për rebelizm, kupto në kur më thrisnin, të mdadin dhe të vërtetohet në qofë njërë të vetëm që unë kam qenë policit shtetit për këto krime, ose kam qenë prokurori, këta lumra, këta zagar, këta plena, këta fundrina, këta gjopë vënës. Shumë respekt dhe miq, se unë
mund flas deri nesër mjes kur më kapin ato ethet e mia dhe shumë faleminderit që më bëtë ta ndjej veten VIP, ta ndjej veten të respektuar dhe median dhe gazetarët i duhet fort, por ata duhet qohen peshë për ta bërë këtë ligj. Tur për Europën, tur për qeverinë tonë që nuk i shkon deri në fund të ligjit. Faleminderit.